cili është mënyra, ose cila është mënyra e aplikimit të thirrja? Sa është e lehtë, thjesht, është online, është në faqen e ministrisë? Ne konsiderojmë që thirrja është, mënyra e aplikimit është e thjesht. Jemi përpjekur që të mos ndryshojmë mënyrën e aplikimit, pra të bëhet në formë fizike nëpërmjet arkivit të Ministrisë së Kulturës. Kriteret janë pothuajse të njëjta ato që i kanë pasur edhe viteve të kaluara, sepse shtëpitë botuese kanë një eksperiencë, një përvojë me Ministrinë e Kulturës çdo vit. Ato aplikojnë dhe përfitojnë nga Ministria e Kulturës, por se këtë vit do ta kenë mundësinë, po besoj që të përfitojnë më shumë. Dhe aplikimi bëhet direkt në Ministrinë e Kulturës, janë kriteret ato minimale që duhet t'i plotësojnë shtëpitë botuese. Besoj është me rëndësi të potencohet që këtë vit do të mbështesim veprat e pabotuara, përkthimet e veprave të autorëve shqiptar në gjuhë të huaja dhe të të veprave të mëdha letrare në nga gjuhë të huaja në gjuhën shqipe, por si njërisi është edhe mbështetja për botimin e kompleteve të veprave të autorëve të spikatur.